Nxënësit e shkollës së mesme teknologjike Hysen Çela kanë zhvilluar ditën e sotme me një panair i cili kishte si qëllim promovimin e aftësive, por edhe mundësive që i afron të rinjve arsimi profesional. Qëllimi i aktivitetit të sotëm është promovimi i shkollës së mesme teknologjike Hysen Çela dhe të gjithë drejtimeve që kjo shkollë ofron. Është bërë në kuadër të muajit të promovimit, kështu që menduam për të qenë sa më afër komunitetit të Durrësit, të bëjmë këtë panajir sot dhe sfilatën të cilën e kemi përgatitur dhe po zhvillohet brenda ambienteve të Pallatit të Kulturës. Drejtuesja e këtij institucioni arsimor tregon se kanë nisur regjistrimet për vitin e ardhshëm, ndërsa interesi është gjithmonë në rritje nga të rinjtë që po drejtohen nga arsimi profesional. Faza regjistrimeve për vitin që vjen është në hapat e parë të saj. Mendoj që arsimi profesional është shumë i kërkuar dhe sidomos drejtimet të cilat zhvillohen në shkollën tonë. Kryesisht drejtimi hoteleri-turizmi, teknologjia ushqimore, ekonomiku, dega e stilim konfeksioneve, si edhe dega e detarisë, që është edhe kjo një degë mjaft e preferuar në vitet e fundit. Në stendat e vendosura në sheshin qendror të qytetit, Liria, nxënësit demonstruan gjatë kësaj të premteje punimet e realizuara. Ndërsa në ambientet e qendrës kulturore Aleksandër Mojsiu, u zhvillua edhe një sfilat e ideuar dhe projektuar prej tyre. Shkolla e mesme teknologjike Hysen Çela numëron këtë vit 1115 nxënës që kanë përparësi marrjen e një profesioni për të punësuar më pas në sektor të ndryshëm. Numri i nxënësve të shkollës për këto vit është 1115 nxënës. Jemi një shkollë me numër shumë të madh nxënësish, kështu që për vitin e ardhshëm ftojmë të gjithë nxënësit e klasave të 9-ta të nxitojnë dhe të bëjnë zgjedhjen e tyre të duhur, të zgjedhin arsimin profesional.